prallëzu. Fjala për ju, zonja Berlinda. Faleminderit drejtuesit seancës, pavarësisht se marrveshja padyshim lidhet nga Ministria e Financës dhe Ekonomisë, bëhet fjalë për sektorin e ujit, kështu që prezantohet nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. I dashur Mondi, bjeri, e di, po bjeri, unë vazhdoj, ma do që i bratë që a pytin, se kam gjithë ditën që duat a di, gjithë të burra këtu, i sufi, 2 metra, rritë shërf edhe të busë qesh. Këto të tjere të bënë se irë, ka nikur të gjithë në kafe, i kam ruajtur, o erdi bënë si kur shkon karikon telefonin, i kinë gjithë, shkojnë vinë, ty vetëm eldat ka shëndruar, sot pa një, unë kam një pyetje, si i ndani detyrat tek partia juaj? Si i ndani? Isuf, mere bilbilin se do ndërosh tropojën. Do me thënë, si mund të rishë tani, aty ta shofësh Mondin, njështë nëzirë buza ka gjithë ditën. Ma habit fare, do me thënë, 2 metra burë. Mondi, pse ti lënë ty gjithmonë ty ti lënë të gjitha detyrat e vështira. Jo, s'ka bërë burë, po nuk më ka kapur, mund më ka pa tjetër. Me gjitha të, pse ty t'i lënë gjithmonë këto detyra të të mërshme dhe të vështira. Tani, gjithë këta ikin, ja, erdi ka gjithë ditën që shkonë dhe bënë se ku ka rikon telefonin, ndërko që ty të lënë me bilbilin aty. Si e keni ndarë detyra? Do me thënë, në mënyrë shumë të quditshme, vetëm ti sakrifikohesh. Kjo ishte e para, nuk ma thatë se si ndani detyrat, me gjitha të Mondi, respekte për shëndresën. Tani, përsa i përket, kur të mbaroj, do të marrë shohet se përëndaj të adhash mundësin që të flasësh. Tani, nuk mund të flasë i dosë, është përjashtuar nga sa. E, po mirë, është përjashtuar. Përsa i përket koncesioneve, do desha që të sqaroja vetëm një koncesion që u përmend dhe është koncesion i cili ka qenë i lidhur me drejtorinë e transportit rrugor dhe ka qenë SGS-ja e famshme dhe me të vërtet famkeshe, që pasi vendosëm ta hiqnim nga koncesionari dhe t'ja kthenim shtetit, sot fitimi vjetor që ka qytetari shqiptar është 4.4 milion euro. Është dy fishi më pak i çfarë harxhonte çdo qytetar deri më sot në sajt IT koncesioni. Tani, përsa i përket pjesës koncesioneve, unë dua t'i kujtoj zonjës Tabaku që një nga koncesionet të cilat janë përfolur dhe vazhdojnë të përfliten, sepse është dhënë deri në vitin 2028, është koncesioni i mallrave të përgjithshme në portin e Durrësit, i cili është dhënë në kohën tranzitore kur qeveria Berisha kishte humbur dhe po kalonte stafeta në qeverinë socialiste. Kështu që koncesionet e qeverisë tuaj janë njëra më korruptive se tjetra. Ajo që ne po bëjmë sot, po i kthejmë ato shërbime të cilat shteti mund t'i ofroj tek shteti, tek administrata, për të ulur kostot, për të krijuar transparencë, dhe unë nuk e di pse shqetësoheni kaq shumë se çka ndodhi në vitin 2013, se ata të vitit 2013 nuk ju lënë as të flisni sot. Për sa i përket marrveshjes e cila do të bëhet midis Agjencisë Franceze të Zhvillimit dhe Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, është një marrëveshje e rëndësishme në kuadër të reformës së sektorit të shërbimit me ujë të pishëm. Prej kohësh është investuar në këtë sektor për të rritur parametrat cilësore, për të arritur që të furnizojmë Shqipërinë me 24 orë ujë gjatë të gjithë territorit dhe sigurisht fashë më rëndësishme për ne është që të arrijet që shërbimi i ujësjelljes kanalizimeve të arritë të gjitha parametrat e Bashkimit Evropian
për t'i ofruar ujë realisht të pishëm qytetarëve tanë. Ndërhyrjet infrastrukturore që do të kryen në kuadër të këtij procesi, do të garantojnë jo vetëm furnizimin e pandërprerë, ashtu siç ne kemi bërë në pjesën më të madhe të qyteteve në Shqipëri, por edhe përmirësimin pra të cilësisë së ujit të pishëm që ne dërgojmë në rubinetat e qytetarëve tanë. Në të njëjtën kohë, pjesë e objektivave të këtij projekti është përmirësimi i performancës operacionale të shoqërisë së re të ujësjelljes kanalizimeve pas reformës të thellë që kemi bërë, duke agreguar 61 ndërmarrjet e ujësjelljes kanalizimeve në vetëm 16 prej tyre. Pjesa më e madhe e këtyre kompanive, më shumë se 14, tashmë janë funksionale, duke krijuar kështu një eficiencë operacionale dhe financiare për të gjithë sektorin. Ndërkohë, përsa i përket zonës së Durrësit, zona e Durrësit është zgjedhur që të vazhdoj dhe të ketë investime në sektorin e ujit të pishëm dhe të kanalizimeve pa dyshim, si një zonë e cila jo vetëm është një nga qytetet më të mëdha në Shqipëri, së bashku me Rrethinat, por edhe për shkak se gjatë periudhës sezonit turistik, numri i vizitorëve në Durrës te kalon me më shumë se 2 herë numrin e banorëve permanent. Kështu që Durrësi ka qenë dhe do të vazhdojë të mbetet në fokus të të gjitha investimeve të qeverisë shqiptare, sigurisht për sa i përket ujësjelljes kanalizimeve, por dhe investimeve tjera, ashtu siç është dhe rasti i 2 projekteve strategjike që do të ndërtohen në qytetin e Durrësit. Porti i Jateve dhe Ballina Ujore e Durrësit, si dhe porti i ri në Porto Romano, i cili do të jetë një port që do të shërbejë jo vetëm Shqipërisë, edhe Maqedonisë së Veriut, edhe Kosovës, përmes 2 porteve të thata, atit të Strugës dhe të Prishtinës. Tani, nuk ka bilbil dhe nuk ka as aparat telefonik nga ai që lëshon këtë sinjalin me ultratinguj, që nuk e di realisht se kush është synimi i këtij sinjalit, mirë bilbil i mundit se është bilbil heroik. Po ky me telefonin që bën pip me ato ku do me dal, po nuk ka as një bilbil dhe as një sinjal i cili arrin të mbuloj dhe të fshe punët e kësaj qeverie. As balta që hidhni me gojë, as bilbila dhe as gjë tjetër, as nuk na ndal, as nuk na trëmb dhe as nuk na pengon. Mondi, qetësohu tani. Merr frymë.